Ju lutem djema, mos mi bëni të mjerueshme me vitet e fundit. Kështu ju drejtua mbreti Charles, fëmijëve të tij kur u të treu takuan privatisht më një herë pas funeralit të princit Philip. Gati 3 vjet më parë, një thirrje për pajtim nga një baba e zemërthyer kur pa pasardhësit e tij të ndar nga një urrëti e thellë dhe e heshtur. Dhe tani që koha e mbetur e tij rrezikon të shkurtohet në mënyrë dramatike nga sëmundja, a do të dëgjojë William dhe Harry fjalët e tij? Megjithatë, duket befasuese që dy vëllezrit tani që i vogli kanë mbërritur në Londër për të qenë pranë shtratit të teatrit, nuk kanë ndërmend as të takohen ball për ball. Në agjendën e Williamit nuk ka vend për një takim me Harry dhe trashëgimtari i Fronit nuk ka ndërmend të zgjasë një degull liri. Sepse realiteti është që të dy djemtë të Dianës që nuk kanë folur me njëri tjetrin për më shumë se një vit, që kur doli autobiografia e zjarrit të Harryt, një libër plot helm kundër familjes mbretërore, por veçanërisht ndaj vëllait. Harry akuzoi William se kishte vënë duart mbi të gjatë një debati të furishëm, duke e kapur nga qafa dhe duke e hedhur në tokë për t'u përplasur me një tas qeni. Ai qortoi vëllain e tij për armiqsinë ndaj gruas së tij Meghan, e cila u përshkrua si e vrazhdë dhe gryese. Ai u ankua se në pallat ata ishin gati të shisnin atë në shtyp për të mbrojtur reputacionin e Williamit. Me pak fjalë, një marrëdhënie që sipas fjalëve të Harryt ishte një katastrofë. Vëllai i tij nuk e fali për këto sulme. Kjo edhe sepse gruaja e tij Kate u portretizua shumë keq në kujtime. E gjora Diana po të ishte gjallë, do të tronditej dhe të shihte se si mes dy djemve të saj, ata që ajo donte më shumë në këtë botë, përfunduan të armatosur kundër njëri tjetrit. Por përtej episodeve dhe ofendimeve të momentit, ka diçka të sëmurë në dinamikën e ekzistenciale që kalon midis Williamit dhe Harryt, siç e zbulon vetë titulli i librit të tërijut. Spare, një trashëgimtar rezerv, sepse ajo që e vuan Harry është prania e Williamit në botë dhe fati i tij si pasardhës i Fronit. Është një gjendje që është e pashmangshme, e cila ushqen një pakënaqësi të thellë, një frakturë ontologjike që asgjë nuk mund ta shërojë. Ajo që e lëndon Harryn është statusi i tij si i linduri i dytë, gjë që e bën atë të shohë Williamin si armikun e tij, antagonistin përfundimtar, dhe nga ana tjetër William, përveç faktit që ata e njohin dhe e përshkruajnë privatisht si një kokë të nxehtë të prirur ndaj zemërimit, pak mund të bëhet për të zbutur atë në parim dinastik mbi të cilin bazohet monarkia. A do të mundet sëmundja e babait të sjellë një afrim mes dy djemve? Shumë shpresojnë këtë.